ndërruar zonja dhe zotri, me rastin e 12 qershorit në përkujtim të përjetorit të 23 të shkerimit të Kosovës nga okupatori shekullor serb, Komuna e Shtimës ka organizuar një vardë aktivitetesh të ndryshme kulturore dhe sportive për të shënuar këtë ditë të rëndësishme për kombin tonë. Ndër aktivitetet e tjera për të shënuar këtë ditë të veçantë, Komuna e Shtimës ka organizuar dhe një koncert me rapsodët, të cilët përmes vargjeve të këngëve kanë ditur të u japin zemër dhe të ishin edhe motivues i të gjitha atyre grave dhe burrave, të cilët saher ishte nevoja rrokën armët për t'i dalë zotat vetë. Sot, përkujtojmë 12 qershorin e vitit 1999, ku pas 78 ditë bombardimesh të pandërprerat të Aleancës Ushtarake Perëndimore, të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kundër caqeve ushtarake policore paramilitare serbo-slave në Kosovë, Serbi dhe Maltezi, trupat e NATO-s hynë në Kosovë me misionin paqeruajtës që do të quhej KFOR. Duke i dhënë fund luftës gati 2 vjeçare midis kryeblikjes së armatosur të popullit shqiptar, të organizuar në radhët e ushtrisë qytetërore të Kosovës dhe forcave okupuese ushtarake dhe policore serbo-malazeze, e që do të kulmonte më pastaj edhe me shpallin e pavarësisë. Përpjekjet, kryengritjet dhe luftrat çepullore të kombit shqiptar për liri e pavarësi ndaj pushtuesve nuk pushuan asnjëherë, duke treguar etjen dhe vendosmërinë për të fituar atë me çdo kush dhe se kjo vendosmëri do të triumfonte pashmangshëm edhe kundër të gjitha barbarive e mizorive që ushtroheshin parrishtur mbi kombin tonë. Luftrat e parrishtura na shkaktuan shumë vuajtje, ku pushtuesit ushtruan mizorit dhe barbarit më çnjerëzore, duke vrarë e masakruar burra e gra, pleq e fëmijë. Duke djegur e shkrumuar çdo gjë që ishte shqiptare, duke ndarë e coptuar trojet tona etnike, e pufuqit e më dha për dorën trojet tona, për të kënaqur apetitet e fshinjeve të cilët bujarin dhe besën tonë i shfrytëzuan pa më shqip për të realizuar qëllimet e tyre të errëta dhe pas luftrave ballkanike, sikur hiena u hodhën në sulm për të llavëruar e coptuar toka tona stërgjyshore. Por edhe atëherë kur arimit që ta mendonin se kishin shuar shpirtin tonë, në ngriheshin si feniksi për t'i thënë. Unë jam këtu e do t'jem dem baba dem. Sa mali të bëhet hi, e hiri mali për sëri. Dhe sot u adëshmojmë këtyre forcave të erta, se ishim, jemi dhe do t'jemi zotë të kësaj toke. Nuk janë të pak ta momentet ku krahas krismave të pushkës në përbeteja, jëhën të edhe kënga që ngriti shpirtin lartë gjithë shqiptarve. Po ashtu nuk janë të pak edhe ata bija që ju vetëm i kënduan trimave që luftuan për lirinë atë dheut, por ishin edhe vetë në vijën e partë të frontin, duke luftuar dhe duke i kënduar një posisht tokës e djegur shqiptare. Me vargjet, toka jote e djegur për lahej me gjak, ty ta falin jetën dhe na duket pak. Këto vargjet regojnë shpirtin dhe moralin e pathyeshëm të luftëtarëve të në trima. Edhe atëherë kur kishte momentet më të rënda, trima tanë gjenin forcën për t'ja thënë këngës dhe për t'i treguar barbarisë se ne nuk thyhemi dot. Kujtojmë kur ose kuka në momentet të rënda të rrethimit të Vlaninës, të rreth kaqel dodës. Merr kaqel një herë lahutën e na thuaj një këngë shqiptare. Sëmbojmë zi, pa na qit fare. E tani që fal mundit të bijeve dhe bijave të cilët kush me pen dhe kush me push, së bashku dhe me alat të tanë, e ngritëm këtë kala ku mund të primojmë lirshëm dhe t'i këndoj trimave, liris, bijeve dhe bijave që u bënë burtemeli i Kosovës. Tëftuar në skenë këtu, kemi rapsatët të komunës sonë, të cilë do t'i përkujtojnë dëshmoret e kombit, do t'i këndojnë liris dhe bashkimit komtar. Në vazhdim, ftoj grupin e Reçakut me këngët Ushtria e Kosovës dhe kënga për dëshmorin Kadri Syllja.
Thank you.
Și cum alunca.
nisën pushto tuketa, ofër duhles me bajra, por një plumre shok më kur, u mandon t'in e këqelu, me shumë shoka ju për si vet, u mandon t'in pëndra njët, dhe në ndonja dhe t'i muri, u në gëm keq ka për një kuri, lokatina është me t'nalu.
Në vazhdim ftojmë rapsodët Besim Syllat dhe Lulzim Latifi me këngët Djem të Shqipës dhe këngë për atë mjashtarë. Oh, come on, what's the
Dhe për fond ftojmë grupin Bashkëshiku me këngët Këngë për Afrim Musliun dhe Ljo Petrova çfar djem rriti. Thank you.
Grupeve të rapsodëve.
shfaqësues të grupit të Raksat dhe Vëllezërit Qashivari dhe Muharrem Kadriaj. Ftoj një përfaqësues të grupit të Raksat dhe Besim Syla dhe Lulzim Latifi. Një përfaqësues të grupit të Rapsodëve dhe grupi i Pashtrikut. Dhe ftoj Rapsodin Sadik Rastiqi. Dhe me këtë ceremoni ka përfunduar takimi jonë, miru po fshë.